Ciklizmi Shkodran vazhdon të përfaqësohet me dinjitet në veprimtaritë kombëtare. Gara më e fundit ka qenë ajo zhvilluar nga Federata Shqiptare e Ciklizmit në bashkëpunim me Bashkinë Fier në nderim të një figure të njohur të ciklizmit fierak dhe atij shqiptar Fred Simoni. Vllaznia drejtuar nga trajneri Leonard Kola ka garuar me një ekip të plotë prej 8 ciklistësh dhe fal një pedalimi special në etapën me itinerar Fier Lushnjë Ardenis, 60 kilometra gjatë janë shpallur fitues si ekip. Krahas kupës si ekip, vllaznia ka fituar edhe 2 kupa si individ. Ato i përkasin Bruno Koles, i cili mbërriti në finish vetëm një sekond më pas se ciklisti vendas i Apollonis, Amarildo Goga, dhe më njëherë pas Koles në vend të tretë është renditur ciklisti tjetër Shkodran, Astrid Kronaj. Paraqitja ishte pothuajse krejt e mirë, pavarësisht se ishte dje erdhme në vend dytë dhe vend tretë. Ashtu edhe në rrethana të gara, si ciklizmi ka situata të papritura. Ishte një situata të tillë që na edhe në vend dytë dhe vend tretë ishim shumë kënaqur. Paraqitja e Gorici dhe si ekip ishim komplet dominus. Në 10 vendet e para ishin 6 dhe ishin vllaznis. Javën e ardhshme me datë 20 maj starton aktiviteti më i rëndësishëm i vitit, rrethi ciklistik i Shqipërisë, rrisia të cilit është se krahas ekipeve të kampionatit shqiptar, këtë vit konkurrojnë edhe disa ekipe të huaja. Por fatkeqësisht, fal moshës së re që kanë ciklistët Shkodran, rregulloria e federatës nuk i lejon vllaznin të marrë pjesë në këtë garë. Rregullat e ulçit në kombëtare nuk i lejojnë këto zgjona. Të marrësh pjesë në ato ture as të forta, as të vështira me sportistë 50-60 vjeç, as të rrepsisht në lumë. Përveç në Shqipëri i myllim nga isuin ka herë këto gjëra. Po sinqerisht është një eveniment i jashtëzakonshëm për ciklizmin shqiptar. Me këtë brez fantastik që kanë ana sot në ekipin e ciklizmit, pretendojmë si ne të jena në mohet e ciklizmit shqiptar, në elitën e ciklizmit shqiptar për të rritur. Vllaznia synon të kthehet tek lavdia e dikurshme e këtij sporti.